Há aqui provoar atendiente tu as motor, aceite uma outra eu desejo. Curta viente tu as spirit, aceite que dasho eu desejo. Procure tu as zemer, aceite no que te repran por zemer me tu andan. Que urua ndo një herë që e dashra sinqeritetin e shoqes të ketë. Po miqësinë që sjell për të deti sinqeriteti, a ke provuar? Unë po.